Dëgjimi publik është caktuar me datën 10 gusht, konform ligjit për shpërndësinë e pronës paluajtshme, i cili kërkon që kjo periudhë të lihet në dispozicion banorëve, të cilët në të kundërtën mund kemi për balje ligjore, për afate apo për situata tjera. Pra, në MPH-ja gjatë kësaj periudhe kanë dalur të gjitha ndërtimet ilegale në zonën e veçantë, Mihja, Hade, Ere dhe zona tjera. Po ashtu Ministria gjatë vitit 2017 ka ndërprer të gjitha ndërtimet ilegale dhe ka rënë mbi 7 objekte në ndërtime sipër ilegal në këtë zonë. Gjatë këtij mandati që unë udhëheqi këtë ministri, janë ndërprer 100% ndërtimet ilegale, janë rënë ato që janë dokumentuar që janë ilegale dhe kemi kryer të gjitha obligimet ligjore edhe sipas kornizës së politikave zhvendosjes, edhe sipas ligjit në fuqi për shpronjim. Procedura tjera që janë obligime institucioneve tjera dhe ndërmarrjes ne i kemi theksu në dokumente dhe inspektime tjera. Po ashtu, gjatë vitit 2017 ne kemi pas 10 inspektime në teren me trupat inspektuese, kemi bën 10 flet paraqitje, kemi ngrit padi edhe ndaj institucioneve lokale dhe akterve për mosat që po ndodhin në atë zonë. Kjo praktikë e zhvendosjes dhe e aplikimit ligjit për shpronjim nuk është e re. Keku ka pas praktikat e tila edhe të zhvendosjes, edhe si pas planit zhvendosjes, po edhe si pas ligjit për shpronësimit, spokut në dy raste gjatë vitit 2011 dhe 2013. Po kështu e vlenë shumë të theksohet që janë disa zona të shpronësuara, të lira, fusha mineral mbajtëse, të cilat kanë qenë në vitin 2010-2013 të planifikuara zhvillohet minera, por që me përgjithsinë e Kekut, fronti i punës minierës është kthyer në drejtim të shipitullës në ndërkohë, për cilat saktësisht ky plan i zhvendosjes është përgjegjësi e ndërmarrjes e ekspertëve apo niveleve menaxhuese, jo e ministrisë. Pra më thonë me përgjegjësi të plotë që gjatë periudhës ku unë menaxhoj me këtë ministri, të gjitha detyrat ligjore, sipas dy dokumenteve bazike, kornizës dhe ligjit, i kemi realizuar dhe plotësuar me përpikmëri. Për herë të parë ne rënojmë atje shtëpi ilegale. Për herë të parë, Ministria e Mjedisit vepron dhe zbaton ligjin. Të tjerat janë përgjegjësi e instancave tjera, qoftë të pushtetit lokal, qoftë të ndërmarrja publike, qoftë të akterve tjerë, juridik apo edhe fizik. Andaj ndoshta duke e lënë anash jo për nga rëndësia, po për shkak të shpejtësisë së veprimeve, atë pjesë e cila u tha dhe u përmblodh në mënyrë kronologjike nga ministri Shola në mënyrë shumë të detalizuar, unë mendoj që pas vendimit që është marrë pra në qeveri me 21 korrik, përsëri është hapur rrugë pra që në bazë të ligjit për shpronësimin ne të zgjidhim këto probleme dhe duke parë tashmë edhe gatishmërinë e gjitha institucioneve dhe përgatitjet që po bëhen nga të gjithë, besoj që në përputhje me këto afate, duke nisur pra nga data 10 gusht kur do të mbahet ky dëgjim publik, konsideroj që prej datës 19 gusht ne mund të veprojmë në përputhje me gjitha këto veprime dhe mandatet ligjore që i ka secili institucion, për të pasur pra së pari një vendim preliminar, si që parasheh ligji për shpronësime, pastaj të ezaurohet edhe pjesa tjetër e 15 ditëshit siç kërkohet në këtë ligj, dhe pas periudhës 15 ditore, pra t'i hapët rrugë vendimit final të shpronësimeve që pastaj do tjetë një sinjal për Kekun që do të mund pra ta rinis ose ta vazhdoj punën. Dhe duke ditur ato që janë ngritur në opinionin publik edhe nga Keku, po edhe nga të tjerët, mendoj që nuk ka hapsir për ndonjë panik, sepse edhe koha për cilën kam paralajmëruar ata, e edhe kjo që parashihet në bazë të ligjit, mendoj që mund të jenë në proporcion pra kohor, në mënyrë që të mos ketë ndonjë krizë. Po edhe po supozojmë në variantin më të keq, pra ne do t'i ndërmarim të gjitha masat dhe gjitha aktorët janë të përgatitur pra që të veprojnë në mënyrë që të mos ketë asnjë pengesë në furnizimin e rregullt me energji elektrike.
Shërbimi për përgjithësime në të njështë cilat prejtë nga realizimin e detonimit të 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 nërë. Ylla ju për cilën ne kemi biseduar në shënë, ne të marëm gjitha masa që vendit mos metet për energji dhe që kekut mos rëzikoj prodhimin e energjisë elektrike, sepse gjitha shkurën në importë energjisë elektrike është shumë i shtrajt dhe është kosto shumë e madhe për vendin. Është mirë, edhe dhe kemi sugjeru kekut që atë të ndërmarën gjitha masa gjatë kësoj periudë dhe dherë me datën 10, negociojnë me palet, dhe pashtu dhe të ishte shumë mirë që dhe palet shtetarët dhe të tregojnë nga dishmërinë të tyre që të zhjidhin këto probleme, për mes ti procesit negocimit, në cilin do të realizojnë drejtat të tyre ligjore që i takojnë, edhe me vendimin për fundim të arqe mërë qeveria. Më lejoni të paracet para jush.